prit brenda. Qose mund preket pleura, cipa pleurës ose apertura torakale, një arterie, një vend, një muskul. Janë brinjë që se zbogojnë belin. Dhe operove, ne kishim rastin pardje, shkoj për të operuar të majtën e kishin operuar të djathën. E kuptoj, por janë procedura që ndërhyn ose nuk kanë lidhje me fiziologjinë e njeriut. Mbyllje stomakut, këto janë procedura që... Luciano, po këto fillerat, ndikojnë për shumë, se dhe këto ndikojnë të fizionomia e njeriut. Si s'ndikojnë, tani edhe ju e dini, botoxet shkaktojnë dhe vdekje ose mpirje të neuroneve. Dhe këto janë të vërtete, ka dhe shumë njërës që kur bëjnë shumë botoxe, ka dhe humbje të kujtesës, humbje të nuhatjes. Nuhatja dhe kujtesa është e lidhur së bashku. Pra në qovë se një person ka reduktim të nuhatjes, me kalimin e kohës, pëson dhe reduktim të funksionit kujtesës. Nga botoksi? Një vetëm nga botoksi. E fillerit, për shumë, kër e bëjnë në hund. Botoksi është vetëm fillimi këti procesit, sepse mund të dëmtohen qelizat olfaktore. Qelizat olfaktore janë qelizat e nuhatjes, të cilë ndodhe në pjesën e septumit, në pjesën e hundës, ose në pjesën e regionit orbital, sepse mund bëtë... Qëfar ja heqë tjetër? Qëfar e deformon këtë nervë? Qëfar e shman këtë nervë? Qëfar e dëmton këtë nervë tjetër? Që të funksionoj normalisht. Që të funksionoj normalisht. Këtë nervë dëmton në gjëra narkotike pa tjetër. Pjesa tjetër është alkoholi, gazra, cilat në hemi të ekspozuar. Pjesa oksigeni që është e pamjaftushme. Pjesa organeve. A e dini se dëmtimi organeve nga brënda e zëmë veshka, pjesa e mërqis, si edhe dëmtim të dëmve. Ka shumë njërës që kanë krimbje të dëmve, dëmtim të dëmve, ose disa persona që kanë Parkinson, u parashtrohet ose u shqyrohet dhe me dëmtim të dëmve. Pra, dëmtimit të organeve të brendshme, sjellin dhe dëmtim të strukturave maksilofaciale. Po, pse nuk e kuptojnë për shumë njërzit kur bëjnë këto ndryshimet maksilofaciale që mund të kenë ndikim? Botoksi, për shumë. Si mund të kuptojnë? Jo, po, e kam fjallin të kuptojnë. Nëse sot bëhet fjallë për heqe ose për zvoglim të stomakut, si mund të kuptojnë? Pra, që të heqe është një organ... Po, njërzit thonë që shpëtova. Shpëtojt, si shpëtojt. Jam dëpsuar, nuk pa hanë, kam rënë nga pesha, jam në një pesh ideale tani, po bëj pak aktivitet fizik. Po kur kundërshton proceset fiziologike, është një studim shkencor i kundërshton proceset fiziologike, sepse nësa i person, fjalla vjen, ka komplikacione post-operatore, është komplikacioni, është një komplikacion aty cili thuhet fjala e gastritit atrofik. Gastritja atrofik lidhet me një gastrit jo shumë të lehtë, me paksimin e B12-s, me anemi të theksuara, por lidhet dhe me komplikacione si të hemoragjisë të brëndshme, lidhet me komplikacione dhe të vdekjes. Sigurisht, po mirë, pa tjetër pra, çdo gjë, në rastin e fundit për shumë me që po përmendni botoksin, tek botoksi, ka njerëz të cilët thonë që të ndihmon për migrenën. Është e vërtet? Po nuk, përsëria ty gjendet vetëm pasoja. Pra mund të stabilizohet për disa kohë, po nuk është se stabilizohet për një kohë shumë të gjatë. Sepse ti mpin ato neurone të cilat bëjnë të mundur, pra e di çfarë bëhet, unë kam sillë, ose që përde për teleshikusit, është kështu që ta spjegoj me një rast të tillë. Unë kam çuar një makinë tek tekniku për ta riparuar. Nërkohë që aty te makina mund t'i vendoset vetëm një mbyllës. Pra nuk mund të shikohet shkaku për mëtej. Unë mund të eci përsëri në rrugë me atë makinën, por pas një rrugë ose pas disa kilometrash, ajo pjesë mund të hapet përsëri dhe unë mund të nge